Mbi 20 muaj kanë kaluar nga tërmeti fund nëntori 2019, e megjithatë banorët e Durrësit vazhdojnë të përballen me pasojat. Protestat e familjarëve që nuk dinë se çfarë do të bëhet me pallatet e tyre janë të vazhdueshme, ndërsa një numër I lartë jo vetëm nuk janë rikthyer në banesa, por nuk dinë nëse kjo do të ndodhë. Megjithatë, kreu I qeverisë Edi Rama ka shpërndarë në rrjetet sociale një postim ku bën me dije se shkolla Bedri e Bebeziqi, e rindërtuar së fundmi, është vlerësuar me një çmim ndërkombëtar. Shkolla Bedri e Bebeziqi, djegër madh e tërmetit në Durrës, sot fituese e çmimit prestigjioz ndërkombëtar të arkitekturës, shkruan kryeministri. Shkolla nëntëvjeçare Bedri e Bebeziqi gjendet në lagjën nr. 4 të qytetit. Godina u shem në 11 maj 2020 me qëllim rindërtimin pas dëmtimeve nga tërmeti 26 nëntori 2019. Më herët, banorët e pallatit në afërsi të shkollës së rindërtuar kanë ngritur shqetësimin se Godina cënonte të drejtën për të patur dritë, ajër, hapësirë, si dhe pamjen e mëparshme. Ndërsa është sipërfaqja e shfrytëzimit është dhënë me 60% në kundërshtim me vendimin e Këshillit të Ministrave nr. 319, që sqaron se koeficienti I shfrytëzimit nuk duhet të jetë më shumë se 30%. Por më e rëndë për banorët është se shkolla nuk respekton distancën midis objekteve, që është vetëm 1 metër larg pallatit të tyre. Në këto kushte, ata kanë depozituar prej muajsh një kallëzim penal në prokurorinë Durrës ndaj Bashkisë Durrës në argumentin e shpërdorimit të detyrës në dhënien e lejes së ndërtimit për këtë godinë. Gjithashtu kanë depozituar një kallëzim penal në SPAK ndaj Bashkisë së Durrësit, Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe firmës që po ndërtonte shkollën dhe një kallëzim pranë KLSH-s. Shkolla tashmë jo vetëm ka përfunduar, por sipas kryeministrit ka fituar edhe një çmim ndërkombëtar për arkitekturën.